duat nënvizoj. Spari, këto kontrole të bëra nga njësia, janë kontrole të cilat kanë synuar dhe faktikisht kanë nxjerrë në pa. Jo thjesht problematika të një kompanie apo dy kompanisht kontroluara për çdo sektor, por të krejt sektorit. Sepse metodologia është e tillë që të jep informacion mbi sektorin, jo thjesht mbi kompanit. Dhe në kushtet e sotme, kur është një situatë që ju e keni shumë mirë parasysh, e ngarkuar në mënyrë të posaçme për shkak të pasojave që lufta në Ukrainë ka sjellë në të gjithë zinxhirin tregtar të Europës edhe të botës. Dhe patjetër dhe mbi çmimet, çka e kemi konstatuar që të gjithë dhe çka është në të gjithë botën. Kjo është i kohë kur ata që kanë më shumë duhet me patjetër të kontribuojnë më shumë në mënyrë që bara e kësaj ngarkese të posaçme të ndahet sa më drejt. Dhe për më tepër, është i kohë kur patjetër të gjithë bizneset duhet të hedhë një hap më tutje për të formalizuar marrëdhëniet me punëmarrësit e tyre, për të formalizuar pagat e tyre dhe për të mos ngrënë pensionin e tyre. Si mund të hahet pensioni tjetrit? Dhe ne do të bëjmë një punë shumë intensive lidhur me kontratat, punë që ministri ka nisur me disa raste specifike dhe për cilën ne po punojmë për të mbështetur punëmarrësit, por edhe për të ndihmuar punëdhënësit që të ketë kontrata që garantojnë të dyja palët. Nuk mund të kemi situata kontraktuale nga ato që kemi verifikuar në rastet e kontrollit. Ashtu si kundër, është shumë domethënëse që në gjithë sektorët me risk janë 52%, janë më shumë se gjysma, janë mbi 50.000 të punësuar që kanë kaluar mbi pagën minimale si rezultat i këtij korruptimi. Ashtu si kundër, është shumë domethënëse që janë 20% e të punësuarve në total që janë rritur në pagë si pasojë e këtij korrektimi dhe që sot me marsin kemi një pagë mesatare të rritur me mbi 100.000 lek të vjetra. Që të jemi të qartë, 10.000 e ca, 100.000 e ca të vjetra. Janë gjitha shumë të mëtënse. Dhe e fundit që kam është që ne do të shkojmë më tutje në bafaqimin e pagave të deklaruara me stilin e jetesës. Dhe kjo vlen sidomos për ata që marrin pagat larta dhe që i shmangen deklarimeve në mënyra të ndryshme. Ka dhe një ajustim të rëndësishëm për të bërë, për cilin do flasë ministria, lidhur me mbylljen e asaj hapësire ku luhet nga individët për të shfaqur si subjekte fizike, ku diun, çfarë. Por për te i kësaj, ne do të ecim me kontrole që do të synojnë gjetjen e boshllëqeve midis deklarimit të ardhura dhe stilit jetes. Nuk mund deklarosh të ardhura X dhe të kesh shpia edhe vetura që nuk bëhen kurrë me ato të ardhura. Në këshillimin kombëtar që ne bëm, mbështetja për fuqizimin e masave
forcimin e masave anti-evazion ishte mbi 65%, ashtu si kundër ishte afër 70% mbështetja për ata që dëmtohen nga pundonësit, që dëmtohen me paga fiktive, dhe që dëmtohen me gjendjen e informalitetit në një ndërmarrje. Dhe një mbështetje që ne do ta kthejmë në masa ligjore, për cilat do flasin ministra për veshtjeve.